sepse duhet hapet, sepse është në rrjedhë normale gjithasoj që ka ndonë në veri viteve të fundit, dhe hapja urës ka karakter më shumë simbolik se sa edhe praktik, me gjithse ka edhe rëndësi praktike, por sidomos për veriun, do më thonë, sepse nga jugu në verije kalohet vetëm në rrugica, kurse nga veriju në jug shkon në drejtë në rrugën kryesore, edhe protesta e fundit e sërbëve e ftuar edhe nga vetë presidenti Vučić, ku nuk morën pjesë as 600 veta, dëshmon që komuniteti sërbë nuk është kundër hapjes e urës, u që është vetëm fakti që diplomacia sërbe ka arritur ta bindë bashkësinë ndërkombëtare që kjo është një gjë rrezikshme, që pas kësaj shqiptarët do të shkojnë, do të bëjnë zullum në veri, etj., gjë që mendoj që nuk do të ndodhë. Sidomos besoj që policia e Kosovës do të jetë e vëmendshme, edhe çfarë do manifestimi me flamura, me sirena, me kështu do të ndalojë në mënyrë të rrept, sepse kish, domethënë, me dhon argument Vučićit, a argatët e Vučićit në mesin e shqiptarëve sigurisht që do të përpiqen ta bëjnë këtë gjë. Siç pat edhe një tendencë para disa ditësh kur një dasëm nga jugu kaloi në për veri, nga mahala boshnjakve këndej drejt Suadole, duke bërë sirena me flamujt Kosovës, me flamujt Shqipnis, me budalëqet cilat sigurisht dikush nga ata ka qenë që e kanë organizua të, kanë qenë argat të paguar të bia sërbe. Dhe është përkeqare dhe që policia Kosovës nuk i ndaloj. Po në të ardhmen, besoj që do të ndaloj gjërjet të tila të prishës së rendit dhe qëtësis publike. Jo, nuk mund të... Qështë data sigurisë në faktë edhe? Jo, nuk ka kush shkaktoj, për shkak se strukturat të dhënshme paralele janë eliminuar, si të mos pas Bojnskës, edhe ta shumica ka nikur në Serbi, një pjesë janë arrestuar, që kjo nuk do të ndodhë. Në të situatë e sigurisë është? Ja, absolutisht, kjo nuk do të ndodhë. Do më thonë, vetëm e rrezik është nëse ushtria sërbe invadon Kosovën, por kjo nuk është hapja një ure, nuk është arsye mjaftueshme për invadim të ushtrisë sërbe. Por me invadu ushtria sërbe, sigurisht do duhet ta simulojnë ndo një ponda dy, ndo një masakër, ndo një fshati sërb, ndo një tjera dhe për me shvizu rasin me ndërhyjnë Kosovë, po jo hapja urës. Shqy që qëria Kosovës duhet të hapë për në ibrët një minutë më parë, mund të bëj levizje taktike, mund të bëj që ta hapë të zonë për të kaluar vëtëm një drejtim, këtë ras kishme qenë më në regullë, dhe më thonë me nga veri ju në jugë, e pas një dy jave me hapë edhe në të dy drejtimet, po më dojë thjesht me të regu që edhe bashkësisë ndërkombëtare që këtu ka maturi, që nuk ka ajo çfarë prezenton diplomacia sërbe se shqiptarët e egrë do dalin, do të bojnë zullum në veri mas hapjes e urës e ibrit. Edhe më thonë, kjo është qëtësimi kryesor. Edhe më thonë, por unë besoj që institucionet e Kosovës do të kënë të parasyshe dhe nuk do të lejojnë budallë që tila.